Ky njeri më nervozon, si e gjen këtu në si në këtë vakt, edhe më nervozon. Se kuptoj do të pse. Pas e vjen të thua angtisht me beso, për qatë besojnë të? Kom për qatë? Kom gjesh më së beso? Po do të largosh e kërru në hapër. O, ku gjesh më së beso, se mu këtë mi prish nervat. Kur më prish nervat. Se gjë se kam shumë ndihmë barku, nuk kam ndihmë më beso. Kur ngon diçka, kur ngon diçka, masna është e kot. E kuptoj ju. Kur prish nervat, masna e kotu. Po ti mos e nervon ke prish. Sa ton prish nervat. Çdo gjë që më ke bërtur në çdo gjë të keq apo fjalë të keqe, se fjala vret më shumë se plum, unë e kam gëlltitur, pavarësisht se si jam ndier. Ti mos e mbasë fol fjala. Ha? Ti mos e mbasë fol fjala, më shumë e kam bërë presion ti. Me fjalë, se sot ta ton. Pësa me zorë, po të shtiju në të shme mua? Po që? Kom të shef më najtë më ty, mëso pas shef nuk rrënë. Ore, e kupton që jam larguar unë nga gjithë banorët për ty, e kupton që asë angazhojmë hiq me ta? E kupton apo ja? E kupton, këte do ti? Po që do ti? Jo, mërë, ajo dëshira jo. Më ke stresuar nervat, gjdo ditë të jetës tënde më ke stresuar nervat. Ora, edhe po duha unë të largohem, ti së largohesh nga mua, dhe unë e di. Ja 500 milion dhe përqin e sigurët. Unë s'kam që më largute. 500 milion e... Po mirë atë. Po ja pra do largohem kur t'vinë konkurente këtu t'kesh pat, mos andjesh mungesën time. Unë e di që një kiqe e bën mamaja, po... Se shtia si konkurente në kravatë, më t'kom shtitve. Po da. Ke flajt me mu në kamera. Qa përdo në tjetër? Ki flajt për mu më ka po dhe familja e më të flajt më ty e... Qa lidhe ka familja këtu ore? Koko. Se, apo bërë në gjithë keqet, apo dukem në një rrugatë që në ty, apo dukem në një... Jo, jo, ato fjallë të thotë sot, ato, si në të zonë, po... Ma se së përmi vlerëson, du nga më t'i kalëzu. E rrëp të shush. Ma se që nuk vlerëson ku gjithë, o, lesë t'i pak... Që nëna jo të ka respekt për mua, që herën e parë që më ke thënë, po nëjse, vazhdo, përse. A se të vjo mua betin përve që është kishë qëpë, ti vëshat do në ti? Silu mirë. Silu mirë ti? Se beju në të qëtë atyre. O, silu ti mirë, se o, në di për femnës, veç pak mja që krytë. Veç pak me bu mja që krytë, nuk nëllet mu. Veç pak e shëja krytë, ollo, pak e sjepi nëj kompliment, ose më më mi doshtë, adi shkaj, adi shkaj, afro ofër. A, ti mdo shumë mua në fakt. Po, dhe po, mjërë ki, filë që, filë, o, qdo femën që shto o kovrë, qdo femën e koshës. Po, dhe shdo ma shkullë vetëm sa për qefë të dojë, shnetë. Qysh? Qysh da? Fële dhejrë së së mibo. Gjdo ma shkullë për këte pun të dojë. Ja, së shështë. A, ti në fakt më do shumë. Unë këtu ti ikë në ndej brenda, unë gjumë ti tu do dalë jashtë. Pa ikëre, ikë brenda, ikë, fri gjumë. Që shfar një ronë të keshe, më shka dush. E pra, ja, pra, ja. Kur unë e du më najtë me ty, unë e rri. Pa. Kur mu nevojitët më najtë me banor tjerë, du në më najtë me banor tjerë. A kuptona, së kuptona, 500 njerë du të mi folë këtë muabet. Êshtë dhe i ka vedere një kërë. Iksë dhe i dhe plejgju. Plejgju... Nuk kam nevoj fare për të. Ti e dash ke me të kesh, po... Ha? Së ma ben zërë me të ta kthej me të kesh. Po do vi momenti. Qatë momenti ka pra të bërë futja, bre? Do vi momenti. Futja, o, futja, futja, me se le momenti morë, futja. Mirë, do vi momenti. Dullë e dërë njëkë. Ecë, shnekë, fli gjumë. Për gjumë jeti, si e për gjë tjetër. Ecë, vazhdo ikë. Oh, mërë Allah, oh Allah, që nuk ka gjithë. Si, dhe dy ditorë që ti fiton pik maksimum, dhe më thënë që nuk ta mohon njeri. Dhe e më rejlë. Kush? Aha? Gjyro shërë e tha. Mirës, më mërë qëra, për tha, e pista këtu, me që ke bani, e tha. Turistja. Po mirë, i mori? I mori! Diti
tjetrit, të ka gjenoto që i pje, i tha dinit mera rushe shkocove në banjo. Qa në këto, ku ju ka pak të filma? Pje, për shkova ka dhoma ku që ku në tha për kome, për të njërën e ka gjenoto që u abuzon që është turiste, turiste apo putarë që i këta. E qa thanë ata? Jo, ja, tha po abuzon, tha, e sa shnesë, si edhe në këtu shpjegoni që i qa është turiste, se... Që është kjo mera rushe që e në banjo, po kërë e bën jashtë? Po të, pa jo është që është ajo, nuk e një efti e dhe po. A kam thënë që është ajo? E? Po të që është? Ti, Lena, se ti e ke fërë? U së përë fare me temi, a, disa mbret si në ndreson Lena. Kam stres edhe mija, po. Lena, a, po se kam në fërë? Bje vetë. Pa e se ka përdalë, ka përdalë, të jafë. Po Lena të lozi Lena vetë pa fërë fare, Lena. Po edhe me menje, ti del shenjë ta, lera. E thashe, thash, kena frikë me folë, e thashe dira, kjo e shkreta, jo e shkreta, jo e shkreta. Vetë keni fare, ta. Vetë, ta. Pome? Vetë. Ke kom frikë me folë, thashe, është e vogël, e vogël, e vogël. Edhe kjo, edhe kjo e vogël, është kjo, të të më djeqë është. O i thashe. Sërë ta e mysim. E kjo të të më të është, kjo vogël është. Po pra, e di, unë e di, po e thashe. Po shi si është, mashallah, shi si është. I boj gjitha. Pa jo është e kike shumë. Ajo me, jashtë tja bërik shumë. U vetë të prevalore, po e di që i beju në sajme. U vetë të prej babës për respekt. Po, ku, qa thua ti? Qa thua ti? Ja. Ika se më tërën nga mirë, pa dikë. Do në të më bërësirë tani, ajo me. Po kam jëtë për restorante, dhe. Do në bërësirë, he është për ti. Po? Heqe këtu pjotat? Pa tjede. Si e duk darga? Shumë mirë. Të bësh mirë. Qin? Limonadë? Ja, kutë. Po masë e do? Da? Gjë tjede? Edhe me pasur. Po, po, pa tjede, pa tjede. Kanë pi nuk e një, se kanë emocionë të flasë. Ta në dojnë. Hajde. Mund të marrë? Shigare. E në. Nuk e do, nuk e do. Një do të marrë me vetër, këtë sa. Që? Jo. Në gjopë pra mund të një. Jo, atje... Po të dhe qashtë? Ja. Te e do? Po. Se e dohet. Po këtë atë e redu marrëshën për jashtë. Këtë e lëmë për bëndë? Këtë, dëgjo, këtë e një të brëndë, këtë e radio marësë. Po jam e se për pritaj dherit bëna ja dytit. Tu brëndë dërish apo jashtë? Jashtë. Dherit. Vajtë? Okej, fali. Bëllë dherën.